Me zemër të thyrër nga Vogëlushja, tragedia e Himarës solli dhe reagimin e reperit Noizi. Edhe Noizi ka reaguar me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në bregun e Potamit në Himar, ku humbi jetën në mënyrë tragjike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga një mjet lundrimi i dalë jashtë kontrollit, vajza 7-vjeçare lindur e rritur në Angli. Ata kishin ardhur në Shqipëri për pushimet verore, ku humbën edhe vajzën e tyre të vogël para syve të tyre. Në një story të publikuar në faqen e tij, Noizi është shprehur me dhimbje të thellë për vajzën e cila humbi jetën, ku shprehet: "Po ti çfarë faji pate, o drit?" Kthem se personazhet e tjerë publik nga bota e medias dhe artit kanë reaguar gjithashtu për ngjarjen e rëndë.